Njerëzit atje do të trajtohen siç trajtoheshin, siç trajtohen turistët kur vinë, me të gjithë kujdesin. Dhe ata nuk janë turistë. Ata janë pacientë në këtë moment, sepse janë të traumatizuar, janë njerëz që kanë nevojë për kujdes veçantë. Janë njerëz cilëve nuk mund t'ju kthehet fjala me inat apo me nervozizëm, edhe sikur ta teprojnë, edhe sikur të bëjnë diçka që një turist nuk do ta bënte. Në vipamje të marrëdhënies me mjedisin aty. Dhe për këtë, ne kemi vënë për kontratë. Kontratë detyruese për palët. Ata do të marrin përsipër shërbimin perfekt, ndërsa ne do të marrim përsipër monitorimin e shërbimit të tyre. Kemi folur edhe me Besën dhe me Ogertën, duhet që të me një herë të plotësohet dhe shpresoj që ta kem nesër listën e personave nevojë për ilaçe që vuajnë nga smundje kronike në të gjitha këto struktura hoteliere. Dhe të gjitha ilaçet për smundje kronike, për sa kohë këta njerëz do rinë në hotel, do të jepen falas 100%, ata nuk do kenë asnjë mungesë ilaçesh. Dhe për në çdo strukturë do ketë, do të thonë për gjithë strukturat sipas një plani të bërë, do ketë mjek të dedikuar. Dhe infermier që do të jenë aty, nuk është e nevojshme të rinë në hotel gjithë ditën, por do të jenë në dispozicion si pjesë e strukturës urgjencës kombëtare. Do të nisen në rast se ka urgjencë, ashtu si kundër do bëjnë një punë ekstra kur mbarojnë punën e shtetit. Në orarin e punës së shtetit tetorshin do shkojnë atje dhe do të bëjnë edhe një pjesë kohë atje për të ndjekur ecurinë dhe për të siguruar që s'ka asnjë problem. Dhe nga ana tjetër, listën e nxënësve. Duhet garantojmë që të gjithë nxënësit që janë në për këto hotele të kenë mësimin e vazhduar. Pra, e para të garantohet transporti për nxënësit që duhet lëvizin drejt shkollës, por themi nga Shëngjini Thuman. E dyta, të garantohet që të ketë mësues që të ndjekin mbas dite për të ndihmuar për të bërë detyrat. Hotelet kanë hapësira plot për salla mbledhjeshe, konferencash e kujtu. Ato do kthehen në klasa. Do kthehen hapësira për mësim, do kthehen hapësira për fëmijët. Dhe ajo që do të shtoja është se është shumë e rëndësishme që fëmijëve në këto hapësira t'ju qohen lodra, t'ju fëmijë më të vegjë, atyre që si janë në shkollë, t'ju qohen lodra, t'ju qohet një edukatore, një person që të merret me ta, atyre tjerë, sepse edhe nënat e tyre ka nevoj për pak qëtësi dhe për pak pushim, nuk mund të rrinë t'ju gjimojnë kalamajve gjithë kohës nga mbrapa dhe në një strukturë të mbyllur të bëhet një rrumë e madhe.